Rendimi i gjykatave shqiptare me një procedim penal bazuar mbi disa prova, të cilat një gjykim i pandikuar pra. Nuk e di këtë. Po një vendim i gjykatave shqiptare i një organizmi të ndërtuar me financim të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës mbi një çështje bazuar mbi disa prova që mua më vjen keq e dëgjoj në mënyrë të vazhdueshme që nuk ka prova, nuk ka prova dhe më vjen keq që shohim inserte se si reagon Greqia, se si reagon Stavros Zimas, që është i njëjti që thot që Fredi Beleri ka marrë pjesë, është akuzuar më falin nga policia, nga prokuroria Janinës për masakrën e Peshkopis, është i njëjti Stavros Zimas. Që dëgjojmë nga politikanë të opozitës, në ndërkohë që prisja këto ditë të dëgjoja me të njëjtin zel dhe mbrojtjen e Fran Frokajt, një tjetër kryebashkiak, i cili u dënua me burgim, dhe i opozitës po ashtu, se nuk pres të jemi sinqerë, nuk pres nga opozita të flasim për tushen e gjicin e kështu me radhë. Dhe që nuk shon nga media që të thonë, këto që ma dhanë disa kolegë gazetar, të cilën është në pretensën e prokurorisë mbi të cilën u morë dhe vendimi, që është, nuk është puna tani, ata sa vota janë, sa më dërgove, Beleri. 13, haj takoj vetë, as si të duash, ore më mirë takoj vetë, që i thotë, detari. Jo, jo, ti gjoktu, më mirë ti takoj, i thot detari prap. Dhe Beleri do të t'jap, do t'jap 50 euro, orea. Po, i thot. Po pa në kutik edhe ti 300 euro, i thot. Dhe dëgjoj debatin e teknikalitetit juridik, që unë si jurist, si jam, s'marrë dot pjesë. Që a janë përgjimet e kryera të kryera në mënyrë të ligjshme apo të paligjshme? Jo, ku janë përgjimet, është çështja e parë që ngren. Ja. Po prava, ishte transkript, po të lutem, të lutem. Përgjimet të cilat mbrojtja se kemi diskutuar edhe të marrë këtë gjë. Pretendimi tyre është që nuk e kanë dëgjuar gazetarët tuaj të Kronikës këtu, që të thonë ato që më than mua, si miq koleg, ish koleg gazetar, se me Lenën kemi qenë ish koleg gazetar, që në pretendë u kërkua që si dit për kace, me audio për kace të mbeten pjesë e dosjes e timore, e do jetë pjesë e dosjes gjukimit. Nuk janë dëgjuar, pra nuk janë pranuar, ajo që më thanë mua dhe në base Marko, Savi Marko mund të... Ta, mund, jo, do të përfundoj njerë. Jo, do të përfundosh, mund të asjaroj të gjë duke e përfunduar, ti sigurisht. Pas të përfundoj. Se nuk duhet nga buj, po ata që kanë patur në studio, Zoti Suli ka qënë të martën këtu dhe kanë thënë që ne nuk në ashtë vënë si palë mbrojtëse, pra nuk në ashtë vënë dispozicion, asim përgjim. Pas të përfundoj. Pra, ne shojmë që ka transkripte, cilat... Mirë, ja kanë, ndoshta ja kanë vënë dispozicion arkivit, e kanë arkivuar ndërkohë. Ta mbaroj, se pas e do ndryda unë 100 erë dhe nuk do bëjmë biset. E kisha... Do duat bëjmë biset. Kisha intermezzo. Po, ke emrin fix për të bërë ndërhyrje. Fredi, po... Do të ndërhyrje në vënd. Besoj se ka kuptim që të bëjmë një biset më të plotë. Pra, pretendimet cilat kemi dëgjuar që janë të palës së mbrojtjes, që bënë punë vetë, që mbron klientin e vetë. Apo që mbron bashkë kandidatin e vet, apo bashkë dhënësin e bashkëndikuesin për dhënje të dokumenteve greke, bashkëndikuesin për dhënje të bursave greke, personin që mendon se ne këtu jemi nga Kaukazi, unë se pranoj këtë gjë dhe pra ndaj nuk mund të jemi të... Po që kanë të bëjnë këto ardit me fajsin ose pa fajsin e ti? Kaukazi, Greqia... Sa po ta përfundoj? Sa po ta përfundoj? Në fillim u gëzova se thash se fute në procedurë, në judicializm, kalove prapë të kë qështje etnike. Fredi, sa po ta përfundoj? Sa po ta përfundoj? Sa po ta përfundoj? I keni bërë një zelin për një shërbim zvërtetës dhe debatit publik duke trajtuar këtë si qështje etnike, nuk është qështje. Zelin, nuk është mes shqiptarëve dhe grekëve. Zelin për mbrojtjen e një përdhosësi. Zelin për mbrojtjen e një përdhosësi të simboleve kombëtare të dënuar nga gjitha gjykatat e këtij vendi dhe nga gjykata e Strasburgut. Këtë zell tregoi pak më vonë se ky është turpi juaj në fakt, po më lejo të përfundoj logjikën. Logjika është që këto prova është turpi i kujt?
që për një gjë që dikush mund ta ketë bërë se jo është dënuar, e ka shlyer dënimin, pra duhet të dënohet edhe një herë pa një provë se ka bërë një gjë para RSR, po duhet të kandidoj për jush. Ne po duhet të kandidoj për jush të mbrojmë kaq zell. Po në luftën italo-greke. Tani o të flasim për luftën italo-greke. Se po më ndërhyn e kuptoj. Po flasim për Fredi Belerin, se ngjini për ty janë askush. Në vitin 2023 për ty janë askush, po ndoja të kthehem te tema kryesore se kuptojmë që për ty. Po deshe për luftën italo-greke, Fatmir Shehu, Arsengjini, dëshmorët e Adheut. Janë asgjë për ty, këtë e kuptoj, po më lejo të kthejmë këtë temë. Edhe një herë, pra nuk është këtë debati, mos e fush të lutem, po se zdo, po se zdo. Me këtë me patriotizm part-time, ky është patriotizm part-time. Ti e ke full-time. Po po, sepse ata që janë full-time, ankohen një lloj si për Erdoganin, si për Fredi Belerin. Nuk harrojnë Erdoganin, kujtohen për Fredi Belerin. Kujtohen edë për kampin e refugjatëve që ti sjellin në Itali. Pra e kanë Shqipërinë, e kanë Shqipërinë një nga cepin. Jakos Mirzotakisin, as me Erdoganin, Manguci Greku, më dhëm, as me Melonin, dhe as me asnjë drejtues të vendeve fqinje, dhe me asnjë drejtues politik të vendeve fqinje, e kam shumë probleme me persona të cilët janë akuzuar që të vrasin shqiptar. Me persona të cilët janë akuzuar që të vrasin shqiptar. Është patriot, unë do t'i qëndroj patriotizmit part-time, që mbron patriotizmin që është kundër personave që janë akuzuar për vrasje shqiptarësh. Për persona që janë akuzuar për vrasje shqiptarësh dhe dënuar nga të gjitha gjykatat e këtij vendi dhe nga gjykata e Strasburgut për përdhosje të simboleve kombëtare. Ti e cove atje sepse un po flisja për dosjen. Po unë kisha po bëja ironi. Shikojeni çik sa po përmenda dosjen. Sa po përmenda elemente nga përgjimi, mi shikoj si dragojmë. Sepse unë të lash, jo, është e kundërta. Kur po flisim për përgjimin, unë heshta. Po kur e kalove tek lufta italo-greke, ta shkimi mbledhur për këtë. E kuptoj, pra, përçunduesit e simboleve kombëtare janë persona që ju i doni shumë. Tani më lejo të mbaroj. Më lejo të mbaroj sepse do të lejo të thuash asnjë fjalë. Kush jemi ne? Ne të mbaroj. Një minutë. Kur të flasësh ti, do më lejosh të thuash asnjë fjalë. Nëse zyrtari i shtetit, Lela, një minutë. Kur do të zdo të lejoj të thuash asnjë fjalë. Do të thuash asnjë fjalë. Do të lejoj të thuash as edhe një fjalë. Jam duke folur. Njohë si marrëdhënie ndërkombëtare, nuk jam duke folur si një zyrtar i shtetit, jam duke folur si një si marrëdhënie ndërkombëtare. E fillova duke sulmuar opozitën. Pra, vetëm një zyrtar i shtetit, i këtij shteti, jo çdo shteti sulmon opozitën. Kto që unë them. Apo jo. Kto që unë them, kam një rekord të plot 15 vjeçar, unë them të njëjta gjëra. Dashuria e Shqipërisë. Dhe meqense ti qëndron te opozita, jo opozita, po e them edhe një herë që është turpi gjuhësh. Që e keni kandiduar një përdhosës të simboleve kombëtare. Kjo është një temë që unë kam arritur. Por do më lejosh që ta mbaroj atë që po thosha? Është një temë që unë kam arritur në skaletë. Ajo që unë isha duke përmendur, është fakti. Ishte fakti që sapo ju lexova një element të përgjimeve që kanë dalë në media nga kolegët e mi gazetar, që besoj keni dhe ju kolegë gazetar, dhe më habit se si nuk është e pasqyruar në media, sepse mbrojtjes të japim mbrojtjes dhe tashmë të dënuarit ato përgjime. Që pikafit shpesh me ta, sepse i njohë shpesh, për e kanë deklarë. Morat ja japin... Janë ata që punojnë në çdo media. Janë çdo media. Janë çdo media. Janë çdo media. Sepse u ka ndonjë news. Pash një insert mbi çfarë thot Stavros Zimas, që është personi që thotë që Beleri ka është akuzuar nga Greqia për masakrën e Peshkopis. Pash PPN që foli për mbrojtjen e minoritetit, që është turp se si Partitë Shqiptare në PPN nuk reaguan, që këtu nuk ka të bëj, sepse me sa di unë Partitë Shqiptare nuk pretendojnë se i marrash minoritet. Është pse u dënua Fredi Beleri? Po do më lejosh ta përfundoj. O Fredi, zhurmuesin e bën bukur tani. Po lejo të mbaroj se nuk ka kuptim kjo. U dënua si përfaqësuesi i kandidatit të opozitës? Po më lejo ta them. U dënua si minoritar? Më lejo ta them pra. U dënua si hajdut botash? Do më lejosh ta bëj pyetjen. Nëse është dënuar si hajdut botash, bëhet debat me ka. Do më lejosh ta them. I vetmi hajdut botash në këtë vend që është i vetmi dënuar. Po më lejo ta them për bukur. Më lejo ta them. Që i bën patriotët Lela. Kjo që e bën dhe në nivel personal, se një jemi bashkë prej 15 vitesh, është e turpshme. Është e turpshme dhe në nivel personal. Më lejo të mbaroj, më lejo të mbaroj, pasi ta ke mbaruar unë argumentin tim, unë gjoj pra të ndi. Unë mund të mbaroj argumentin tim, kur ta mbaroj unë argumentin tim, mund të gjoj të ndi pra, sepse në nivel personal të them është fjes. Tani më lejo pra, ti bërë një pyetje shumë të drejt, po do më lejo shë të them. Do më lejo shë të them. Ti më the një pyetje shumë të drejt, është dënuar si minoritar,
Dhe këtë pyetje, në fakt, pasit unë të mbaroj, do doja shumë të gjëja prej teje, sepse nëse për ty ai nuk është dënuar si minoritar, dua që të reagosh kundër deklaratës së PP-s që pam pak më parë që është dënuar si minoritar. Nëse për ty është dënuar si pjesëtar i opozitës, dua që të shoh deklaratën që ke shkruar si një shkrues shumë i mirë deklaratash për Frank Frokain, që u dënua para ca ditësh për si që ishte një kryebashkiak i opozitës. Ai është dënuar sepse është kapur duke shitur, duke bërë një transaksion votash që e ke në përgjime e para, duke folur në elemente që janë zbërthyer nga telefoni, se si do të çonte për të pasin merte marulet dy persona që do merrnin pasaportën e dokumentet greke në konsulatën greke, e kështu me radhë. Të gjitha këto janë një dukshëm, një rast i korrupsionit zgjedhor. Pyetjes që ngritet me të drejtë, a është i vendmi që ka vjen në këtë vend? Si një individ që jetoj në Shqipëri, se nuk jetoj në ndonjë shtet tjetër, e them me bindje më të plotë që jo. Pse s'të ka shqetësuar kaq shumë edhe dosja 184339, po do ta bëjmë bisedë tani, edhe pushtim të Himarës, debatit nuk do e bëjmë. Dakor. Do e bëjmë edhe bisedë. Po edhe nuk ta monopolizoj. Po si mund ta mbaroj unë çastin që s'mund ta them? Si kam arritur të them 10 fjalë pa undërprer. Pyetja kisha edhe këtë, ka mundësi që dosja Beleri të shumë ka shumë përkundër dosjes 184339. Mua nuk më shqetësojnë. Ta mbaroj pra. Mua nuk më shqetëson dosja Beleri. Mua nuk më shqetëson, pra, më shqetëson dosja Beleri, po aj sa më intereson dosja një, më falë për shqetë, 184339, po aj sa me 10 raste që ne kur dalim në kafe, sepse nuk në kafe... Nuk të mbajmë në këto debate për 184339. Po, po, së me lejove të mbajmë, nuk e për të marrë dhe shkur. Shpala është si spaku mos kompetence, po që se, duke mos qenë në debate. Po që se nuk më dëgjove, s'ke për të marrë dhe shkur, Fredi. Jo, jam duke... Në një open të open edhe veshët. Jam duke gjuar me papo. Si kurse dhe në gjdo rast tjetër, që ne nuk mund t'i themi në media, sepse nuk kemi prova, le themi që mund t'i themi, po që kur jemi në kafe, flasim dhe për raste tjera specifike të shumta të vjedhjes elektoral, të vjedhjes së zgjedhjeve. Ajo që mua më shqetëson dhe pse unë... Pra, ato të tjera ti bëjmë në kafe, kurse këtë të Belerit e bëjmë këtu. Ajo që, ta mbaroj pra. Ajo që mua më shqetëson dhe pse jam këtu, dhe pse nuk kam qenë aktiv në dosje 184339, dhe pse nuk kam qenë aktiv atje dhe kush diferenca këtu, është fakti se në këtë amalgamën që po bëhet mes interesave shoviniste, nacionaliste të palës tjetër, kur individi kandidati ka deklaruar me gojën e vetë që në Himar ka mbi 70% grek, që do të thotë dy gjuhësi në Himar, ngritje flamuri grek në Himar. A ka çam në dibër? Ta mbaroj, ta mbaroj tani, sepse çfarë do mbaroj dot ku? Un dua ta kap në dua ta kap në konsistencë, por un për këtë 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 konsistencë pra. Nuk ka çam në dibër. Jo, nuk ka. Okej. Dakor. Do të thot me këtë zoti Leila, sepse mendoj se do të bënte një ndërhyrje të zgjuar që s'ka të bëjë fare me çfarë them unë, që PDU-ja para ca ditësh ka marrë vota në dibër.